Po, ndërkohë do doja të ndaleshim pikërisht tek amnistia fiskale, e cila gjatë kësaj jave ka rikthyer sërish në vëmendje këtë iniciativë, këtë nismë të qeverisë. Në mesjavë ka patur një takim nga ana e përfaqësuesve të qeverisë. Fillimisht ishte konfirmuar prezenca e kryeministrit, por në moment fundit ka vendosur të mos jetë prezent, megjithatë kanë qenë dy ministre e ekonomisë dhe e jashtme, si dhe kreu i grupit parlamentar socialist, të cilët kanë zhvilluar një takim me trupin diplomatik në Shqipëri, i cili e ka kundërshtuar për hir të së vërtetës këtë iniciativë. Si e shikoni këtë veprim të qeverisë, e cila duket se nuk ndalet, por do të çojë përpara këtë nismë? Nuk ka në një mister të madh, sepse qeveria, ashtu si që edhe qeverit në të tjerë në të shkuar, qeveri shqiptare, po përpiqen ta bëjnë. Qeveria shqiptare është një moment vështirë financiar për tre arsye kryesore. Ka patur shpenzime të shtuara për shkak të tërmetit, ka patur shpenzime të shtuara për shkak të pandemisë dhe në një farë mënyre edhe mbulesës së paketave sociale që ka bërë më pas, pra pas pandemis, për efektet e inflacionit që u shkaktuan nga pandemia, dhe ajo që ka është më rëndësishme, që mbas e pak qytetar arin të adinë, është që gjatë muajit fundit, normat e interesit për borgjin publik, po fillojnë të rriten në mënyrë jashtëzakonisht shumë shpejt. Qoftë për borgjin që ne marrim brenda tregut shqiptar, pra obligacionet që investojnë një pjesë e madhe i qytetarëve shqiptar, qoftë për shkak të borgjit që ne marrim në tregjet e huaja ose i njohur ndryshe si eurobondi. Pra kostot me të cilat qeveria po financon borgjin e saj po fillojnë të rriten. E gjitha kjo ka krijuar vështirësi financiare, ka krijuar nevojë për të gjeneruar kapitale të tjera dhe po rikthehemi te një ide që është gati 20 vjeçare që vjen vërtall në Shqipëri, që e kanë përdorur të gjitha qeverit nga e majta dhe e djathta për të amnistuar burimet e të ardhurave të padeklaruar më përpara. Kuptohet që është një nismë që ka rrisqe shumë të mëdha, në biles ne e quajmë amnisti fiskale, por në fakt nëse e lexoni draftin para prak, nuk e dini se drafti do ndryshoj, thuhet që do të ndryshoj. Do të ndryshoj, do të ketë përmirësimet, pak të në kështu është nga zyrtarët qeveritarë. Shumë pretendohet, por nuk e dim se çfarë do ndryshoj. Do më dhe në drafti që kemi lexuar deri më sot, në fakt nuk është thjesht amnisti fiskale, është gati një amnisti penale, amnisti ligjore, pra mbyllen syt edhe ndaj burimit të ardhurave, gjë që shkon shumë përtej nismave të ngjashme që kanë ndodhur në vende të tjera të botës. Në vende të tjera të botës amnistohen ose përpiqen të falen taksa të padeklaruara, por gjithmonë nga burime relativisht të ligjore ose të ndershme. Mënyra si është shkruar drafti në këtë moment është thuajse një amnisti ligjore, pra gati falen edhe arsyet me të cilat janë krijuar këto kapitale, dhe kuptohet që kjo fillon një debat të madh mbi efektet afatshkurtra që qeveria përpiqet ti reklamoj si rritje e kapitaleve, po mbi gjitha efektet afatgjata, çfarë ndodh në një ekonomi, po për më tepër çfarë ndodh në një shoqëri në momentin që disa individë u thuhet mund të bësh para si të duash dhe pastaj asgjë nuk do të ndodhi, ndërkohë që një pjesë tjetër e shoqërisë kuptohet, dënohet edhe për veprime shumë herë më të pakta se aq.